gjatë këtyre 10 vjeçarëve të fundit, pushteti vendor ka ndërhyrë për realizimin e projekteve të planifikuara për rekonstruksionin e rrugëve kryesore dhe dytësore të qytetit. Sigurisht çdo rrugë ka edhe afatet e veta kohore të amortizimit dhe kryerja e punimeve të reja kërkon një vështrim të ri e progresiv të rrugëve me qëllim që të përmbushen kërkesat për një kalim normal të gjitha shtresave të popullsisë. Televizioni 4 Plus, mbi bazën e disa sugjerimeve të qytetarëve, realizoi sot një vëzhgim për strukturën aktuale të rrugëve pranë vijave të bardha e kryesisht mbi kushtet për kalimin e butë të shtresave me aftësi ndryshe të vegjelve në karro dhe të invalidëve që gjithashtu udhëtojnë me karro. Në rrugët e qytetit vërehen se janë të dyja faqet e medaljes sa i takon kësaj kërkese për kalim normal të invalidëve. Në disa vende, pranë vijave të bardha, lartësia e trotuarit nga asfalti është e arsyeshme, kurse në disa vende të tjera, ajo është tej normave dhe mundësive për një kalim normal, jo vetëm të invalidve, por edhe të shtresave të moshës së tretë. Pran disa institucioneve si ambulanca, bankat apo subjektet private janë ndërtuar pran shkallëve edhe vende të pjerta ku mund të kaloj duke u shoqëruar nga një tjetër edhe invalidi që udhëton me karrocë. Qytetarët kanë mendimin se projektuesit duhet ta mbajnë parasysh këtë aspekt gjatë rikonstruksionit të rrugëve me qëllim që edhe invalidët dhe fëmijët me karro të ngjiten e të zbresin sa më lehtë nga trotuari. Kurse vetë personat që e vuajnë këtë shqetësim kanë një ndjeshmëri ndryshe dhe duan që të mos u privohet edhe mundësia e ngjitjes në katin e dytë të ambulancës, sepse kontrollin mjekësor e kanë domosdoshmëri ditore. A keni vështirësi kur kaloni në rrugë të vijat e bardha në bërdura për të kaluar në pjesën tjetër të rrugës? Po, kemi shumë vështirësi dhe do presim aty kur kalojnë makinat. Na njëherë do ndaloj vetë, na njëherë ndalojnë. Si varet si qellojnë ata shoferat. A ju kanë ndihmuar njëri për të kaluar rrugën? Ka pasur raste shumë që na kanë marrë, na kanë ndihmuar që hadis, na kanë shoqëruar. Kërkoni ndaj ndihmë në gjë për të rregulluar rrugën apo? Po tani ndim kush e ka për të rregulluar, ta rregulloj, ti bëj to gjëra që neve na duan. Është problem, janë këtu te ambulanca për shembull, duhet një të ka dy ose ka tre të bëjnë një vizitë atje, aty ansesor nuk ka. Me çfarë do një të mund atje? A sot ha një të lartë, po me çfarë do një të mund lart? Bëj vizitën. Tu është problem shumë, s'ka me çfarë do një. Edhe në bjerë në barrejshat me unjet në velatën, në invalidë su. Sot është dita e 6 e aplikimit për të përfituar nga skema e subvencionit të kulturës së grurit në zonën e Myzëqes në Lushnjë e Divjak, ka të regjistruar 400 fermerë. Ky numër përbën deri tani rreth 10% të sipërfaqes që kultivohet çdo vit me grur. Kufizimi skemës, e cila përcaktoi se fermeri duhet të ketë 1 hektar për të përfituar 300.000 lekë të vjetra për hektar, penalizon 90% të fermerëve që nuk e disponojnë të sipërfaqes deri në 1 hektar. Kufizimi sipërfaqes sipas skemës dhe vonesat në lëvrimin e fondeve si rast subvencionit të karburantit ka bërë skeptik edhe fermerët që kanë aplikuar për këtë skemë mbështetjes në bujqësi dhe të mos shkojnë për aplikim. Ka edhe fermerë që thonë se kjo skemë është një ndihmë e vogël për të ulur disi shpenzimet në kultivimin e grurit. E kam aplikuar 1 hektar, e kam tokën në zonën e Garunjas Ballagat, e kam lënë pa mill fare. Tani me qenë se tha ky se nuk kam me çata mbjell. Edhe 300.000 lek që jep ky nuk të del. Pyta lart ishte 25.000 lek, dy lymi ngarjes. 7 ishte miellja, edhe 13 ishte freza. Llogurit sa bën? Unë nuk kam 1 hektar tok. Kam 5 dy lym. Për ato kam aplikuar. Do marr, nuk e di. 23 kam aplikuar për punën e naftës. Kam gati, pothuajse gjithë zona pak a shumë janë, ashtu këtu në Lushnjë akoma nuk po reagojnë, ata nuk e di, s'po marrin vetë çfarë bëhet, lemot, bëjnë këto sëndocinë të kësaj grunit apo këto. Ne s'po marrim naftë një herë të shoj. Ka thënë? Jo, kam përfituar kështu, po s'ka dal akoma kur dalin thot, kur dalin. Kur do dalin? Do dalin më kur ka aplikojmë prapë për zyti herë. Kena vite që bëjmë e përdorim këtë gjë më tek. Ky vendim i qeverisë për të dhënë 300.000 lekë vjetra për çdo hektar grur të mbjell, a u stimulon jo si fermer për ta shtuar sipërfaqe? Stimulon, na ndihmon për shpenzimet e tokës.
gati ven gjithë mbjellja, gati ven shpenzimet gjitha me këto që jep qeveria. Unë kam 12 lym, për herë të parë po aplikoj, erdha për të nxjerr niptin. Unë kam 21 lym, që do mbjell. Po tash shikojmë. Po na i dhanë, se deri kur të korret gruën, ndryshojnë mendin qeveria. Garanci s'kemi, se naftë s'kemi marë. Kemi apliku, s'kemi marë. Kemi aplikuar, do mbjellim gruë, do mbjellim 10 hektar gruë. Edhe jetë në aplikuar këtu për marë, do ndimë që të në rapin të 300.000 lek. 300.000 lek djetra për 1 hektar. Mendoj se shumë pak me këto qmimi që ka rridhur karburanti, farët e grurit, e plugimet, e janë gjitha do, hymë bërnat i gjitha. Pra ndaj, inshallah i shikon shtetit të gjera. Unë nafta kam marrë, nuk kam marrë kosën e duhe, po kam marrë me fjallë, një pakistë të fjallë, si pas asaj që mbollëm. Po, për grurin... Po, grurin, po, nisëm për mbledet, shofim, inshallah, zotit të nëndimoj, për nëndimoj. Po, qmimet, me të qmimet që janë, ne, edhe themi të mbjene, po edhe nuk ditë se, inshallah, nëndimoftë. Gjithsej në vend kanë aplikuar për këto skemë mbështetje rreth 2500 fermer, ndërsa 400 prej tyre janë në Lushnjë. Në nisjet e sezionit të ri parlamentar, presidenti Baran Bega u ka dërguar një mesazh deputetëve duke kërkuar prej tyre përgjegjësi në përmbushjen e detyrës kushtetuese, teksa shton se nën cilësinë e kreut të shtetit do të bashkëpunojë me kuvendin si detyrim që rrjedh nga kushtetuta e vendit. Për mua si presidentin e Republikës, bashkëpunimi me kuvendin është jo vetëm përgjegjësia përmbushjes së detyrës kushtetuese, por më shumë se kaq është shprehje bindjes dhe besimi se bashkërisht mund të shpalosim një dimension tjetër, qasje dhe sjellje politike në përputhje dhe me atë që për shoqëria shqiptare nga klasa politike dhe nga përfaqësuesit e zgjedhur prej saj. Marrja e vendimit të çeljes së negociatave me Bashkimin Evropian domosdoshmërisht imponon për të gjithë ne reflektim dhe më shumë përgjegjësi, seriozitet dhe më shumë përkushtim. Na duhet të jemi po aq evropian për nga vizioni dhe nga standardit e sidhes politike, e cila të reflektoj pikërisht këtë realitet të ri të marrëdhënieve të Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Dialogu politik, gjithëpërfshira dhe konsensusi duhet të jetë leitmotivi i punës parlamentare, sepse vendit nuk mund të paguaj kostot e mungesës së tyre. Të gjithë ne kemi detyrim dhe përgjegjësinë të ofrojmë bashkëpunim konstruktiv dhe dialog të qëndrueshëm. Historia na ka treguar se kur reformat janë konsensuale, ndikimi pozitiv është drejt për drejt në integrimin e vendit, në ekonomi, në demokratizimin e institucioneve dhe në përmirësimin e cilësisë dhe standardeve të jetesës së qytetarëve. Frymë e bashkëpunimit, vendosmëria dhe kohezioni janë thelbësore për të qenë gjithmonë prezent në punën tonë, si mbrojtës të interesave të vendit dhe të qytetarëve. Për presidentin e vendit, një element për të cilën të gjithë duhet të japin kontributin e tyre, e sidomos deputetët e zgjedhur nga populli, është edhe lufta ndaj korrupsionit. Sipas kreut të shtetit, modeli zyrtari duhet të jetë ai llogaridhënies, i respektimit të ndarjes së pushteteve, i respektimit të ligjit dhe përmbushjes së përgjegjësisë publike. Kryeministra e Serbisë Ana Brnabić tha të hënës se dialogu mes Prishtinës dhe Beogradit është i rëndësishëm, ndërsa u bëri thirrje institucioneve të Kosovës që të angazhohen për gjetjen e një kompromisi për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet dy vendeve. Ai bëri këto komente në Mitrovicën e Veriut në kuadër të vizitës së saj të parë në Kosovë si kryeministre e Serbisë. Kryeministra e Serbisë Ana Brnabić u shpreh se tani është koha për të formuar asociimin e komunave serbe dhe për këtë tha ajo, Serbia do të komgul çdo ditë. Vizita e kryeministrës serbe pasoi arritjet e një marrëveshje për lëvizjen e lirë të qytetarëve mes Kosovës dhe Serbisë pas një periudhe përpjekjesh diplomatike amerikane dhe evropiane për të shmangur tensionet në terren që shpërthye me 31 korrik pas reagimeve serbe ndaj vendimit të qeverisë qendrore në Prishtinë që dokumentet e identifikimit dhe targat e makinave të lëshuara nga Serbia të mos vlejnë në territorin e Kosovës, një veprim që zbatohet nga Beogradi për qytetarët e Kosovës që udhëtojnë për Serbi gjatë 11 viteve të fundit. Bashkimi Evropian shpreson që palët do të arrijë një pajtim rreth targave të makinave, sipas marrëveshjeve të arritura më parë në bisedime në Bruksel, të cilat synojnë të sigurojnë një marrëveshje për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet të dyja vendeve që është kush për integrimet evropiane. Në një letër të përbashkët drejtuar udhëheqësve të Kosovës dhe Serbisë, thuhet se normalizimi i plotë i marrëdhënieve ndërmjet të dyja vendeve është thelbësore për Ballkanin Perëndimor. Që nga fillimi i agresionit rus ndaj Ukrainës në fillim të këtij viti, faktorët ndërkombëtar kanë shtuar trysnin ndaj Kosovës dhe Serbisë që të arrijë një marrëveshje ndërmjet tyre që do të çojë në uljen e tensioneve në rajon.
Liz Truss do të jetë kryeministri i ardhshme britanisë, pas se fitoi të hënën garën për kreun e Partisë Konservatore, qeverisëse në një kohë kur vendi përballet me një krizë të kosës së jetesës, trazira industriale dhe recesion. Pas disa javësh në një garë të karakterizuar shpesh me tone përçarëse, ku ministra e jashtme u përball me ish-ministrin e financave Rishi Sunak, zonja Truss doli në krye me votat e anëtarëve të Partisë Konservatore. Rezultati tani vënë lëvizje dorëzimin e detyrës nga Boris Johnson, i cili u detyrua të njoftonte dorëheqjen e tij në korrik disa muaj pas një skandali që alata me shumë pak mbështetje për administratën e tij. Zoti Johnson do të udhëtojë në Skoci për të takuar mbretëreshën Elizabeth të martën për të paraqitur zyrtarisht dorëheqjen e tij. Më pas zonja Truss gjithashtu do të takohet me mbretëreshën ku dhe formalisht do të kërkojë të formojë qeverinë e re. Liza Truss do të bëhet kryeministre e katërt e konservatorëve që nga zgjedhjet e vitit 2015.